Reshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar përmbytje masive në perëndim të Europës, ku më kritike situata duket në Itali. Dy persona rezultojnë të zhdukur deri në këtë moment dhe bëhet fjalë për një fëmijë 5 muajsh dhe gjyshen e tij. Një djalë vetëm 5 muajsh dhe gjyshja e tij rezultojnë të zhdukur nga një val përmbytjesh të fuqishme që shkaktuan gjatë natës rreshjet e dendura të shiut në rajonin e Toskanës në Itali. Panesa ku ata po qëndronin në një qytet rreth 70 kilometra në jug të Pizës u përmbyt nga vërshimi i një lumi që doli nga shtrati. Prindrit dhe gjyshi i foshnjës u shpëtuan nga ekipet e emergjencës që ndërhyjnë nga ajri. Autoritetet vendase thanë se bëhet fjalë për një familje turistësh gjerman. Moti i keq me rreshjet e dendura ka prekur gjithë veriun dhe zonat qendrore të Italisë. Probleme nga rreshjet e dendura dhe përmbytjet edhe në jug të Francës. Këto filmime tregojnë situatën në qytetin e Kanës, i goditurit më rënd nga moti i keq. Me përmbytje u përball orët e fundit edhe Anglia. Kjo val pason përmbytjet katastrofike të javës së kaluar në vendet e Evropës qendrore që i morën jetën rreth 20 personave në Rumani, Poloni, Çeki, Hungari e Austri, fenomene ekstreme të cilat ekspertët i lidhin me ngrohjen globale.